Përkrahun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi, opozita e kaloi vijën e kuqe me reagimin e saj. Nga Korça Peleshi theksoi se nuk ndihet as pak mirë për përjashtimin e kolegëve demokratik. Ne duam të jetë një seancë normale, që do të thotë me debat të fortë natyrisht, edhe të fortë, pse jo, por brenda disa vijave të kuqe. I vetmi ose problemi kryesor që unë shoh në politikën tonë të shumë viteve, tashmë është mos respektimi vijave të kuqe. Të debatojmë, por jo të dalim për tej. Ajo që ndodhi nuk duat i përsëris, ishin pa precedenta. Por ne nuk mund të ta kemi crescendo dhunën në parlament dhe ta eskalojmë atë nga një krizë ndërpartiake te tjetra. Peleshi ka komentuar edhe aksionin opozitar që pritet të nisë ditën e hënë. S'mund të komentoj çfarë vendos opozita. Protesta është një element demokratik, nuk është një erezi. Protesta e dhunshme pastaj është diçka tjetër, por unë nuk mund ta paraqykoj. Fakti që opozita do të jetë në protestë është e drejta e tyre, zgjedhja e tyre. Kërkesat politike ata mund t'i formulojnë sipas orekseve politike të veta, por unë nuk shikoj se ka ndonjë arsye të vihet në diskutim qeveria. Për çfarë arsye? Për shkak të një vendimi të formës së prerë të një sistemi të pavarur nga qeveria? Apo flasim mbasi kemi kryer së bashku një reformë në drejtësi. E kemi votuar me Eduard Rokitje. Pas ditën e të hënës, opozita ka thirrur protestë kombëtare deri në mosbindje civile.